Horoskopi sot, dashi. Mundohuni që në vendin e punës të mos shfaqni anët negative, pasi në këtë mënyrë mund të shkaktoni keqkuptime. Do të jeni shumë xheloze. Demi, temperamenti juaj mund të shkaktojë një sër problematikash lidhur me bashkëpunimet tuaja. Kjo shtun do të gjejsh, domethënë komunikues dhe të gatshëm për të ndjekur instiktin tuaj komandues. Binjakët. Kjo fundjavë ju gjen të shqetësuar dhe të përhumbur, ndoshta për shkak të një lodhje të akumuluar gjatë javës. Mundohuni që ta shfrytëzoni sa më mirë kohën tuaj të lirë. Gaforia. Do të arrini të zgjidhni me sukses një problem financiar shumë kompleks dhe kjo gjë bazuar në intuitën dhe lirshmërinë tuaj. Luani. Kjo fundjavë është ideale për të menduar më shumë për veten dhe mirëqenien tuaj, ndaj janë mjaft të favorshme shëtitjet dhe arratisjet e vogla romantike. Virgjëresha, parashikohet një shtunë cila ju gjen të relaksuar dhe të liruar nga ankthi dhe afatet në vendin e punës. Këshillohet që të vlerësoni më mirë kohën e kaluar me familjen. Peshorja, duhet jeni luftarake, pasi kjo është një periudhë e cila do të bëjë që të dëgjojeni det dhe zëri juaj. Duhet të mbroni të gjitha propozimet që keni bërë gjatë javëve të fundit. Akrepi, parashikohet një fundjavë gjatë së cilës do të bëni më shumë qartësi mendore lidhur me ndonjë dyshim të vogël sentimental. Ky është një moment shumë i mirë për të ndërmarr aventura të reja romantike. Shigjetari, do të arrini që të lirojeni nga të gjitha pengesat profesionale të cilat mund të kompromentojnë krijtarinë tuaj. Një projekt i ri do t'ju lejojë që të merrni rezultate të shkëlqyera. Bricjapi, ndonjë shqetësim i vogël në dashuri mund t'ju nervozojë, pa u shfaqur shumë agresiv mundohuni të gjeni ngushëllim te partnerja. Parashikohen mundësi të mira për marrëveshje dhe negociata. Ujori, do të përhumbeni nga një sër të rejash, transformime dhe ndryshime të cilat do t'ju përfshijnë në një ambient të ri profesional. Jeni kurajoz dhe mos u druani që të propozoni idetë tuaja. Peshqit, do të arrini që të afroheni shumë me një person me të cilin keni qenë shumë të lidhur në të kaluarën dhe do të zbuloni se do t'ju intrigojë. Megjithatë, kjo ditë ju fton që të mos jeni shumë sipërfaqësor.